Quhem Jack Kuka, jetoj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës tash 40 vite. Që në moshë të re kam pas probleme me dhëmbë dhe kam pas ndërhyrje edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirëpo në këtë kohën e fundit kam ba investigime të e mia për me pa se ku është më së miri t'i bëj implantet dhe t'i zavendësoj të gjithë dhëmbët. Kam kontaktuar në Prishtinë, në New York, në New Jersey, çdo kund dhe më në fund e kom pa në internet dhe i kom pa edhe review që i kanë bërë njerëzit të tjerë dhe kam thirrë në telefon Biodent këtu dhe me kanë pritur në bisedë jashtëzakonisht mirë, kam vu 12 implante, 6 nalt dhe 6 poshtë, puna e pabesueshme, dhëmbët që i kam vnu, tash që i kom për krejt, janë jashtëzakonisht mirë, ashtu sikur që i kom pas kur kam qenë shumë i ri, asnjë problem. Rekomandoj të gjithë ata që dëshirojnë të bëjnë implantet, të drejtohen këtu. Unë ju garantoj se do të ndahen 100% të kënaqur. Është vetëm e mahnitshme një klinikë të tillë, një profesionalizëm sikur si e kam përjetua këtu, asnjëherë as në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e kam përjetua. I gjithë stafi është i mrekullueshëm.